Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen e nisi vizitën në Shqiprimi një takim e presidentin Bajram Begaj. Për mes një status i pas takimit, von der Leyen shprehet se zgjerimi është në kryet të prioriteteve të bashkimit Europian dhe Shqipria është në rrugën e duhur. Ne duham që partnerët dhe fëqinjët të tanë të bashkohen dhe të bëjnë unionin ton të plot. Pra nuk është qështja nëse, por kur, përfundon mesajën e saj presidentja e Komisionit Europian. Presidenti Begaj shprehet se Shqipria është të vend Duke undalër në situatën kritike të sigurisë që po kalonë Europa dhe Balkani për endimor, Presidenti Bege e siguroi zonjën Vondelajen se Shqipëria vazhdon të mbështese të jetë e linzuar me politikat e jashtme dhe ato të sigurisë bëhes.